Gjall ishte kur i vdekur u shpall. Nuk shkoj gjatë e umur vesh që Aleksandr Stefanovic, si shte viktima e Rustem Rushitit, i njohur si Rustem Lapi, i cili dyshohet se e vrau një person me emrin e njejt në Düsseldorf të Gjermanis, mbrëmjen e së djeles. Statement dazu. Ngatrimi me tani të ndjerin i shqetësoj të afërmit e serbit që në rrugën ku ndodhin ngjarja e ka një lokal. Edhe unë kam qenë një viktime madhe, shokt e familja ime kanë qenë të shqetsuar shumë, gjysha ka përfunduar në spital e nëna ka pasur shumë stres, më pas edhe gruaja ime ka marrë mesazhe të lloj-llojshme. Ky thot se e di arsyen pse u përzije me të vrarin e asaj nate. Me siguri për faktin që unë kam pasur në atë rrugë një puntori, një lokal gastronomik, për faktin që të dy e kemi emrin Aleksandr, edhe pse unë kam shumë shok shqiptar në atë vend. Dorasi dhe Aleksandri i gjallë njiheshin, por si shin miq mes vete. Megjithatë, ky thot se ka marrëdhënie të ngushta me shqiptarët tjerë të këtij qyteti që i ka edhe fshinj. Ngjarja 28 prillit ndodhi pas disa mosmarrveshjeve që, siç raportuan mediat gjermane, u bë për shkak të një borxhi që viktima i kishte dorasit.